Mënyra se si mori hov me tanë forcën, do thënë nuk ishte goditje me të ofendu, ishte goditje me të dhem, me të gjujt. Po e kam synin, sot e kam bë operacion, sa herë loton më dhem shumë, kam pas 4-5 raste sot që ashtu ka qenë puna edhe kam lotu edhe më ka dhem shumë, ene për ty lotova, shpirti im, ta prift Zoti marë mirë, as nuk dua si gja nga karriera jote, as nuk do bëj bashkëpunim me ty asnjëherë për çka ka ndodhur, as i gja, veç du të jesh mirë, e ne du ta dish që shtu nga distanca se të kam shumë gjan, e ne nuk e meritoshe qatë gjan. Jo, qatë gjan se meritoshe, Gjestinja, jo, zemër, jo, qatë gjan jo, qatë gjan se meritoshe. Okej, shahna, okej, më prek ke huna të shty, gabim kam bo si të kam shtyt, shumë gabim kam bo, po qatë gjan si ndodhi sot, me të hape me të godit, se meritoshe qatë gjan. Jo, unë jo ashtu, unë bën jo ashtu asnjëherë, kur, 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 asnjëherë. Përqafoj shumë gjithë respektin e dashurinë time për familjen tonë, për babën e për mamin tanë, e solidaritetin tim. Më dhim se gjest, rob shtëpi më dhim se. Më dhim se ene për mënyrën se si të goditje nëse nuk e meritoshe. Je tipi ti si ti ngacmon, o vlla, ti je tipi si ngacmon, pa tjetër gjë njëna, tjetër gjë tjetër. Ç'kja bigu, ç'kja loja, me provoku nervat e tana s'ke gjë. Bro, I'm sorry about that, bro. I'm so sorry about that. Kur do të shikosh këtë video, veç du ta dish, po ta rithëm në herë, nuk dua si gjë nga karriera jote, se arrin të më thënë, bë bashkëpunim me Gjestin, jo s'bëj bashkëpunim me Gjestin. Gjesti ka rrugën e vet, unë kam rrugën time, se e di se do dalin 50.000 veta do thojnë e bani për interes. E di se njëna tjetra s'ka, nuk kena si punë me bo bashkëpunime, veç du shumë, uroj ti jesh mirë. Uroj ti jesh shumë mirë. Uroj ti jesh shumë mirë, në të lumë, si gjaja e parë si bane. Ke dhoma e rrëfimit, si i thoj.